Nga Shkodra, presidenti i Republikës Bujarni Shani deklaroi se shumë shpejt do të mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare për çështjen e kultivimit të kanabisit. Nishani tha se kanabisi është kthyer në një burim kriminaliteti në rritje. Çështja e kanabisit është realisht një problem. Është një çështje që lidhet me veprimtarinë kriminale. Unë kam vendosur që së shpejti të thras Këshillin e Sigurisë Kombëtare për diskutuar në lidhje me problematikën dhe mënyrën se si neve duhet ta përballojmë këtë sfidë serioze. I pranishëm në një leksion të hapur me studentët dhe pedagogët e Universitetit të Shkodrës, Nishani u ndal edhe tek reforma në drejtësi, për të cilën tha se miratimi ishte hapi i parë, por tashmë nevojiten mekanizma për implementimin e saj. Problemi më i madh vetë hapi i dytë është më i rëndësishmi implementimi. Ne gjithmonë problemin e kemi pasur me implementimin e legjislacionit, mënyrën se si funksionojnë mekanizmat, që të jetë konsensual, pikërisht për këtë fakt që procesi konsensual do japi garanci që mekanizmi do funksionojë nesër. Alarm kombëtar numri 1 i shtetit, e cilëson edhe krimin organizuar, që rrezikon të depërtojë fuqishëm në të gjithë hallkat politike dhe ekonomike. Presidenti Nishani u vlerësua me titullin qytetar nderi nga Këshilli i Qarkut për kontributin në stabilitetin politik dhe proceset që ka kaluar vendi në këto vite.